Teksa të gjithë festonin dhe gëzonin ardhin e vitit të ri 2022 në maternitet që lën jetë të reja. Ndërsa në Tiranë fëmija i parë është një djalë, në Durrës një jetë erdhi një vajzë. Mika Dorina Luku ndau me ne detaje mbi foshjen e parë duke nënvizuar se situata është në kontroll. Për vitin 2022 në maternitetin e Durrësit, foshnja e parë që ka lindur ka qenë e gjinisë femër. Ka lindur në orën 1:45 dhe me peshë 3350 gram. Foshnja është në gjendje të mirë shëndetësore dhe nëna gjithashtu është në gjendje të mirë shëndetësore. Lindja natyrale? Po, lindja është natyrale dhe situata është nën kontroll. Nëna e fëmijës, Ariana Kori, pavarësisht sfiditjes, me dëshirë shprehu për ne detajet e vajzës së porsa lindur. Në orën 2:15. Çfarë gjini është? Femër. Sa kilogram? 3350. Me ardhin e fëmijës së parë, lind shpresa për ditë më të mira se ato që lan pas, duke simbolizuar kështu vazhdimsinë e jetës.